Mbrëmjen e së martës rrethores 18 në qendrën shëndetësore të vau të dejes është paraqitur për ndihmë mjekësore. Shtetasi Pjetër Kola, 44 vjeç nga Lezha, I plagosur me armë zjarri në rrethana ende të paqarta. Ky shtetas është transportuar në Spitalin Rajonal të Shkodrës për ndihmë mjekësore më të specializuar, ndërsa ka ndërruar jetë, teksa po I nënshtrohet një operacioni në Spitalin Rajonal. Sipas informacioneve zyrtare të policisë, ngjarja ndodhi në fshatin Kaftallë të Pukës, teksa dyshohet se ai është qëlluar në bark nga 36 vjeçari Maltin Gjini, I njohur ndryshe dhe si Anton Gjini po nga Lezha, I cili është shpallur në kërkim nga policia. Rrethanat e kësaj ngjarje janë ende të paqarta, por blutë e Shkodrës bazuar në hetimet paraprake besojnë se viktima dhe autori kanë patur një konflikt mes tyre dhe kanë kërkuar të sqarohen. Por duket se çdo gjë ka shkuar keq dhe 36 vjeçari ka nxjerr armën duke qëlluar në drejtim të kolës. Ky fundit mësohet se është dërguar nga I vëllai në qendrën shëndetësore të vau të dejes fillimisht dhe më pas në spitalin e Shkodrës, ndërsa pak më vonë ndroi jetë në sallën e operacionit, pa mundur të shpëtoj plagëve të marra. Policia vijon kontrollet intensive për kapjen e personit të shpallur në kërkim, ndërsa grupi hetimor punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes dhe identifikimin e personave të tjerë që mund të jenë implikuar në këtë ngjarje.